A e keni pyetur veten se çfarë kuptimi ka për krenarja e Skënderbeut? Për krenarja e Skënderbeut, e cila është një nga simbolet më të njohura të heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, ka një kuptim të veçantë historik. Për krenarja është të zbukuruar me një kokdhije mbi ballin e saj, e cila simbolizon trimërinë, fuqinë dhe qëndresën. Dhije e egër është simboli lasht i qëndrueshmërisë dhe guximit në tradita shqiptare dhe ballkanike, dhe ajo u bë emblem e personalitetit luftarak të Skënderbeut. Gjithashtu, përkënarja ka një formë të veçantë që përfaqëson një stil të mesjetës dhe është ndoshta përzierja e stilit perëndimor dhe osman, duke reflektuar ndikimet kulturore dhe ushtarake që kanë kaluar nëpër Ballkan gjatë asaj kohe. Sot, përkënarja e Skënderbeut ruhet në Muzeun e Artit të Vienës në Austri dhe është një nga objektet më të rëndësishme historike që lidhe me historinë shqiptare. Për shqiptarët, ajo përfaqëson jo vetëm trashëgiminë kulturore dhe historike, por është edhe një simbol i identitetit kombëtar dhe luftës për liri.